Mirëmbrëma, unë jam Irela Milori, ne do të jemi së bashku gjatë 3 orëve informative në vazhdim. Në orën 20 në studio do të jetë i ftuar Damian Gjiknuri, do të flasim për ecurinë e mbledhjes së sotme të Këshillit për Reformën Zgjedhore me pjesëmarrje të opozitës jashtë parlamentit, dhe natyrisht do të flasim për perspektivën dhe afatin e përcaktuar në lidhje me këtë reformë që është 15 marsja, mund të kapet duke nisur nga bisedimet e sotme apo jo, por për më tej juftoj të qëndroni në shoqërinë tonë. Në orën 20 pra do të jetë zoti Gjiknuri. Është momenti të njohur me titujt kryesor të këtij edicioni. Këshilli politik me përfaqësues të gjitha partive bekon reformën zgjedhore jashtë parlamentit dhe emëron 4 përfaqësuesit politik që do të merren me reformën. Lulzim Basha tha më herët pas takimit me komisionerin për zgjerim në BE Oliver Varheli se opozita do të angazhohet për zgjidhjen e krizës politike përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Gazmend Bardhi denoncoi kryebashkiakun socialist të Matit si të dënuar për armbajtje pa leje, ndaj sipas demokratëve ai nuk duhet të jetë në detyrë. Ky është denoncimi i pestë i Partisë Demokratike për të zgjedhurit e PS-s, por në rastin e ish-gardiste Agronmala, KQZ kishte dhënë dritë jeshile kandidimit të tij në maj të vitit 2019 duke mos ia konsideruar pengesë atë dënim. Kryeministri Rama flet për herë të parë për lirimin me kushte e Ndri Dokles nga gjykata e Krujës gjatë një konferencë për shtyp me komisionerin e ri për zgjerimin. Rama tha se ata që e liruan janë antarë të KÇK, për të cilët po përgatitet paketa ligjore. Komisioneri Varheli tha se krimi dhe korrupsioni janë 2 sfidat kryesore të vendit. Zgjerojnë hetimet për të zbardhur atentatin ndaj makinës së prokurorit Arjan Doj, SPAK ka dërguar letër porosi drejt një vendi të Bashkimit Evropian për të marrë informacion për një person të dyshuar që ka lidhje me ngjarjen. I vetmi arrestuar për atentatin është Redian Raja. Do nisim gjërësisht me lajmet. Këshilli politik me përfaqësues të gjitha partive bekon reformën zgjedhore jashtë parlamentit pas marrëveshjes së arritur mes mazhorancës dhe opozitës. Ky këshill emëroi 4 përfaqësuesit politik që do të merren me reformën. Autorizon përfundimisht dhe që nga sot fillon puna e përbashkët mes përfaqësuesve të Komisionit të Reformës Zgjedhore dhe përfaqësuesve të opozitës me qëllim gjetjen e një konsensusin lidhje me të gjitha pikat e debatueshme në kodin zgjedhor apo legjislacionin zgjedhor, ku një pjesë të drejtave dhe propozimeve do të ketë opozita jo parlamentare, atë që tashmë e keni lexuar të gjithë në këtë marrëveshje. Ne shprehim edhe një herë vullnetin ton. E mirëpresim të fillojmë për një nga puna. Ditën e hënë Komisioni i Reformës Zgjedhore do i dërgoj letër ODIR për të kërkuar ekspertin ndërkombëtar i cili mund të vinë në Shqipëri nëse është e mundur për të mediuar dhe për të punuar me palët. Nga ana tjetër, kërkojmë që nga hëna e tutje, pse jo për ditë, të filloj puna mes përfaqësuesve të opozitës dhe ekspertët e tyre bashkuar ekipit politik, se cila palë vendos prioritetet e saj. Ju kemi thënë dhe po e përsëris, prioritet për këtë grup pune që punon me Komisionin e Reformës Zgjedhore është objekti që i punës i Komisionit të Reformës Zgjedhore, çështjet e administrimit zgjedhor, pse jo dhe çështjet e sistemit zgjedhor, nëse do ketë një takërsi gjërë. Pra këto janë. Tashi, konotacionet politike, deklaratat politike që njëra palë i bën tjetrës, ne jetojmë në politikën shqiptare, disa gjëra e dëgjojmë, disa gjëra i hedhim mbrapa, e rëndësishme është të fokusohemi, nuk duhet hyjë deklaratat politike. Në çfarë mënyrë do të eci kjo reformë zgjedhore, e cila duhet mbyllet brenda datës 15 mars. Ajo që ky këshill i autorizoi përfaqësuesit politikë dhe ekspertët që të operojnë me konsensus. Ky konsensus duhet të qëndrojë deri në momentin e miratimit, siç është dakorcuar në dokumentin e kompromisit, dhe ajo që ne bëm të ditur qëndrimin e opozitës bashkuar, i cili do të bëhet publik për të gjithë, është prioriteti i çështjeve që përputhet 100% me prioritetet që përcakton ose ODIR-i. Lufta kundër shitblerjes votës, presionit mbi zgjedhësit, presionit mbi zgjedhësit që janë punonjës të administratës, abuzimit burimeve shtetërore, manipulimit të listave, keqpërdorimit i policisë shtetit, cënimit sekretit votës apo i lirisë votës. Këto janë ato çështje që reforma duhet të trajtojë me prioritet dhe sigurisht të trajtojë të gjitha çështjet e tjera pa asnjë përjashtim, duke patur parasysh arritjen e rekomandimeve dhe standardeve të ODIR-it. Do ta përdorni ju veton për të kushëzuar ndryshimin e sistemit, veton tuaj si bashkëkryetare? Për ne
është e rëndësishme që të arrijmë një konsensus dhe me sa shikoj unë edhe palët e tjera kanë filluar të flasin për ndryshimin e sistemit, patjetër që ndryshimi i sistemit kërkon kohë dhe kërkon dakordsi nga të gjitha palët, por është një gjë që nuk është përjashtuar nga tavolina dhe është një gjë që po gjithë pranohet në fakt edhe nga palët e tjera, po të shikoni edhe në media kanë filluar dhe të tjerë të thonë avash që janë pro ndryshimit të sistemit dhe është një gjë për t'u parë. Ajo që është rëndësishme mendoj është fakti se ne duhet të kemi një produkt i cili të jetë dakordsuar me të gjitha palët dhe mos e kalojmë këtë këshill politik në një tjetër tryezë të ngjashme që kemi patur eksperienca më të parshme që kalojnë në konflikte e tjera dhe në fund fare nuk arrijmë dot në një marrëveshje të cilën është një marrëveshje që duhet në fakt të ndodh sa i përket reformës zgjedhore, që ne ta përmbyllim reformën zgjedhore. Mendoj që hapja e listave do ishte një gjë shumë pozitive dhe do të çlironte energji pozitive për zgjedhjet e ardhshme. Opozita do të angazhohet për zgjidhjen e krizës politike, gjë që sipas Lulzim Bashës do të vi përmes zgjedhjeve të lira e të ndershme. Pas takimit me Komisionerin për Zgjerimin e Bashkimit Evropian, Kryedemokrati e vlerësoi si një hap pozitiv mbledhjen e Këshillit Politik, por shtoi se duhet parë qëndrimin që mazhoranca do të mbajë në vazhdim për reformën zgjedhore. Nga ana jon, prezantuam dhe gjetëm dakordsi plot se zgjidhja e krizës së rënd politike në Shqipëri, përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme të paraprira nga një reformë zgjedhore dhe zbatimi i asaj reforme sipas kushteve të Bundestagut dhe hapja e negociatave të antarësimit janë dy objektiva madhore në harmoni dhe përputhje plot me njëri tjetrin. Në këtë kuadër, me prita ndihmën e Bashkimit Evropian që mundsoi dialogun politik për reformën zgjedhore jashtë parlamentit ilegjitim të dalë nga krimi organizuar si hapi parë për të çuar drejt rivendosjes së demokracisë reale në Shqipëri, ku qytetarët dhe jo kriminalët zgjedhin kushtetarët që nga parlamenti, qeveria, kryebashkiakët e kështu me radhë. Ne jemi të vendosur të japim fund krizës politike dhe do të bëjmë gjithçka, do të marrim çdo hap me çfarëdo kosto për të mos vonuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme dhe legitimitetin e institucioneve si rruga e vetme për të dhënë fund krizës politike. Mirëpres sensin e realizmit që do t'i kontribuojë kredibilitetit, besueshmërisë së procesit të antarësimit dhe po kështu shpreha mbështetjen në emër të opozitës bashkuar për agjendën e integrimit evropian të vendit, për cilën, siç e dini fare mirë, kemi bërë gjithçka jo vetëm para tetorit, por edhe gjatë vitit kaluar dhe do të vazhdojmë të bëjmë gjithçka. Nuk ka rrugë tjetër përveç zbatimit të 9 kushteve të Bundestagit. Në këto 9 kushte, opozita ka rolin e vet në vetëm një kusht, për cilin ka insistuar prej 4 muajsh dhe më në fund, prej ditës sotme, ka filluar një proces të cilit i uroj sukses, por është akoma herët për të parë nëse do të kemi vullnet dhe nga pala tjetër. Presidenti Ilir Meta ka reaguar për herë të parë për tryezën e dialogut për reformën zgjedhore. Në një intervistë për mediat Kosovë, presidenti u shpreson që marrëveshja e arritur për çështjen e reformës zgjedhore të jetë fillimi një reflektimi të thellë dhe i vendosjes së një dialogu strukturor e të qëndrueshëm për çështje të interesit të përbashkët që ndihmojnë integrimin evropian të Shqipërisë. President Meta thotë gjithashtu se kjo marrëveshje duhet ndihmojë për një performancë tjetër të shqiptarëve në tërësi në planin e qeverisjes dhe në planin e afirmimit ndërkombëtar. Përpara se të vinë në Shqipëri dhe të marrë zyrtarisht detyrën e ambasadores së Shteteve të Bashkuara, diplomatja Gjuri Kim është takuar me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit dhe të dërguarin e veçantë për Ballkanin perëndimor Matthew Palmer. Në fokus të diskutimit mes Palmer dhe Kim, sipas një postimi të publikuar në faqen zyrtare të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, ka qenë qëndrimi i guximshëm dhe parimor i Shqipërisë mbi Iranin. Gjithashtu për zyrtarin e lartë amerikan dhe ambasadoren Kim, vendimi i forcave politike në Shqipëri për të ulur në një tryezë të përbashkët për të përmbyllur reformën zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit. Senati amerikan konfirmoi emërimin e ambasadores së re, Gjuri Kim, të propozuar nga presidenti amerikan Donald Trump dhe është betuar për detyrën e re që pritet të marrë pra muajt e ardhshëm.
Partia Demokratike i ka kërkuar prokurorisë verifikimin e së kaluarës për kryebashkiakun e Matit Agron Malaj. Sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi tha se Malaj ka qenë i dënuar me vendim të formës së prerë për armbajtje pa leje, ndaj ai nuk duhet të kishte kandiduar në zgjedhjet lokale. Nga verifikimet e thelluara që Partia Demokratike po kryen për pastërtinë e figurës së kryebashkiakëve në qarqet Dibër dhe Lezhë, nuk e kishte të vështirë të gjente dënimin e kryebashkiakut të Matit Agron Malaj. Socialisti që drejton Matin prej 30 qershorit e kishte deklaruar vetë në formularin e dekriminalizimit një dënim për armbajtje pa leje. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi i kërkoi zyrtarisht prokurorisë së përgjithshme ndërprerjen e mandatit të kryebashkiakut për shkak të dënimit të tij për armbajtje pa leje. Ky është vendimi i gjykatës që konfirmon dënimin me vendim gjyqësor të formës prerë të Agron Malajt, kandidatit e Edi Ramës për bashkim e Matit. Bardhi kujtoi se kryebashkiaku i Matit është në kushtet e ndalimit të ushtrimit të funksionit të mandatit për shkak të dënimit të tij me burg dhe për shkak të parashikimeve ligjore për veprën penale të armbajtjes pa leje. Agron Malaj rezulton se ndodhet në kushtet e ndalimit për të kandiduar në një funksion publik. Ai është i dënuar me vendim gjyqësor të formës prerë për armbajtje pa leje dhe sipas ligjit për dekriminalizimin i ndalohet kandidimi për jetë në një funksion publik. Në 15 maj të vitit 2019, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mori në shqyrtim rastin e formularit të Agron Malajt, por duke konsideruar se të dhënat e deklaruara nuk parashikohen në ligjin për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike, vendosi të hapë rrugë kandidimit të tij për Bashkinë e Matit. Por Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka dhënë 2 vendime të ndryshme për kandidatët që kanë patur dënime për armbajtje pa leje. Për një rast të ngjashëm me Agron Malajin, 3 anëtar të KQZ-s kanë vendosur ndërprerjen e mandatit. Kur Kuvendi vendosi ta shpërsonte legjislacionin dhe të miratonte ligjin për dekriminalizimin në vitin 2015, përcaktoi dhe veprat penale që nëse një kandidat apo zyrtar do të kishte kryer, do t'i ndalohej përjetësisht mbajtja e një funksioni publik. Në listën e neneve të parashikuara në ligj është edhe neni 278 i cili nëse i referohemi kodit penal, i përkon veprës penale të mbajtjes pa leje dhe prodhimit të armëve shpërthyese dhe municionit. Në nenin 4 të ligjit 138/2015 ligjvënësit kanë përcaktuar se për personat që parashikohen në shkronjën A të pikës 1 të nenit 2 të këtij ligji, rrjedhimisht personat e dënuar me vendim të formës së prerë për armbajtje pa leje, ndalimi për kandidim, zgjedhje apo ushtrim të mandatit zgjat gjatë gjithë jetës. Kryebashkiaku i Matit Agron Malaj në formularin e tij të dekriminalizimit deklaron se është dënuar me 10 muaj burg për veprën penale të armbajtjes pa leje. Nisur nga parashikimi që ligjvënësi ka bërë për këtë vepër penale, Partia Demokratike i kërkoi prokurorisë dhe KQZ-s ndërprerje të mandatit për Malajin, por rasti i kryebashkiakut të Matit për KQZ nuk është i panjohur. Në 15 maj 2019, KQZ vendosi se vepra nuk përbën arsye për mos regjistrimin e këtij kandidati në zgjedhje. Nisur nga kjo vendimarrje, KQZ rezulton se me vendimin e saj të ketë shkelur ligjin 138/2015. Por si ka vepruar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në raste të ngjashme? 3 anëtarët e KQZ-s, Klemen Skuri, Janar dhe Bledar Skënderi, në një rast të ngjashëm kanë vendosur ndërprerjen e mandatit. Në mbledhjen e datës 14/4/2017, KQZ vendosi të shpallë të pavlefshëm dhe të përfundoi para kohe mandatin e anëtarit të Këshillit Bashkiak Lezhë, Ardian Marku. Në vendimin e saj, KQZ sqaron se me të dhënat për dënimin për kryerjen e veprës penale, prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe municionit, këshilltari është në kushtet e ndalimit të ushtrimit funksionit sipas parashikimeve ligjore. Për 2 subjekte të ndryshme, të cilat ishin gjykuar dhe dënuar për të njëjtën vepër penale, atë të armbajtjes pa leje, KQZ ka marrë vendimarrje të ndryshme. ABC News ka kontaktuar zyrtarisht me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve lidhur me këtë çështje. Burimet zyrtare sqarojnë se për vendimarrjen e këshilltarit të Lezhës, Ardian Marku, gjykata ka vendosur me vendim të formës së prerë për të rrëzuar KQZ-n dhe nisur nga ky vendim gjykate, institucioni ka vepruar për të gjykuar si të vlefshëm edhe kandidimin e Agron Malajt në Bashkinë e Matit. Do të jetë organi i prokurorisë ai që pas kërkesës së Partisë Demokratike do të përcaktojë nëse Agron Malaj do të vijojë të jetë në krye të Bashkisë së Matit.
Ndërkohë, prokuroria ka mbyllur hetimet për ish kryebashkiakun e Vorës, Agim Kajmaku, i shkarkuar për fshehje në një dënimi në formularin e dekriminalizimit. Sipas organit të akuzës, Kajmaku ka firmosur urdhra shkarkimi dhe emërimi pasi KQZ e kishte shkarkuar. Prokuroria e Tiranës mbyll hetimet për ish kryebashkiakun e Vorës, Agim Kajmaku, që vazhdon të jetë në arrati. Çështja do të kalojë në gjykatën e Tiranës për seancë paraprake, ku do të vendoset nëse do kalojë për gjykim, do kthehet për hetime të mëtejshme ose do të pushohet akuza. Prokuroria kërkon që Kajmaku të merret i pandehur për 3 akuza: falsifikimi vulave, stampave dhe formularve, falsifikimi dokumentave zyrtar, si dhe kryerja e funksionit pa dhënjes fund të detyrës. Në dosjen e prokurorisë siguruar nga ABC News, thuhet se Kajmaku ka falsifikuar datën e shkarkimit të 2 nënkryetarëve të bashkisë dhe në vend të tyre ka emëruar shefin e kabinetit të tij, Gentian Picari. Sipas organit të akuzës, Gentian Picari është emëruar me detyrë zëvendëskryetar bashkie me urdhrin numër 92, ndërsa lirimi nga detyra si drejtues kabineti është bërë me urdhrin numër 145, çka tregon sipas prokurorisë se urdhrat janë fiktiv dhe janë lëshuar me datë 31/10/2019. Sipas prokurorisë, nga urdhri i emërimit tek urdhri i lirimit nga detyra e mëparshme për Gentian Picarin, janë 53 urdhra që nuk gjenden në protokollin e datës 31 tetor. Në dosje thuhet gjithashtu se është ndërhyrë në librin e korrespondencës me fraksione dhe në numra të tjerë protokolli, duke shpallur fitues tenderash. Veprime që janë kryer nga Kajmaku pas shkarkimit të tij nga detyra. Në deklarimet e dhëna përpara grupit hetimor, punonjës të protokollit kanë sqaruar se urdhrat e shkarkimit dhe të emërimit janë dorëzuar me datë 1/11/2019. Rreth orës 12, kohë në të cilën Agim Kajmaku ishte shkarkuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Gjithashtu rezulton e provuar se shtetesi Agim Kajmaku ka hyrë në ambientet e Bashkisë Vorë nëpërmjet falsifikimit të dokumentit zyrtar. Prokurori i çështjes Koli Sena ja ka komunikuar akuzat avokatit të ish kryebashkiakut Isuf Shehu, pasi Kajmaku vazhdon të qëndrojë i fshehur. Ish kryebashkiaku i Vorës u shkarkua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pasi kishte fshehur në formularin e dekriminalizimit dënimin në shtetin grek për falsifikim dokumentash. Komisioneri për zgjerim Oliver Varhej kërkoi në Tiranë që qeveria shqiptare të adresojë sa më shpejt shqetësimet e shprehura nga Franca dhe Olanda për krimin dhe korrupsionin që bllokuan negociatat në tetor, ndërsa kryeministri Rama, duke kujtuar iniciativën e tij kundër prokurorëve dhe gjyqtarëve të korruptuar, tha se vendimi për lirimin e antarit të bandës së Durrësit Endrit Dokle u dha nga antar të KÇK-s, për atë organizatës sipas tij kap çat kapësh. Brukseli vijon të ketë të njëjtat shqetësime në raport me ecurinë e Shqipërisë drejt hapjes së negociatave për antarësim. Ky proces solli në Tiranë komisionerin e zgjerimit të BE-s, Oliver Varhej, i cili në një konferencë së bashku me kryeministrin Rama konfirmoi qëndrimin pozitiv të Komisionit Evropian për Integrimin dhe përshëndeti marrëveshjen e arritur për reformën zgjedhore. Mirëpres edhe marrëveshjen e djeshme për reformën zgjedhore dhe edhe ky është një gur shumë i rëndësishëm kilometrik. Pra, të gjitha këto janë lajme të mira. Megjithatë, ka ende sfida përpara. Të gjithë ne kemi këto sfida përpara. Duhet ende që të bëjmë shumë për të luftuar krimin e organizuar, korrupsionin. Duhet po ashtu që të sigurohemi që të ketë pra një shtet të përmirësuar të së drejtës. Si për të treguar vëmendje tek shqetësimet që shprehu eurokomisioneri, kryeministri Edi Rama reagoi për herë të parë për lirimin e Endrit Dokles nga gjykata e Krujës. Kam informuar komisionerin për iniciativën e re që do të aktivizojmë në ditët në vijim për të hapur një ofensiv shëmbullore kundër krimit të organizuar, si dhe kundër atyre gjykatësve dhe prokurorëve që si në rastin e faret freskët përpara 2 ditësh i përkasin organizatës qatkapësh dhe po e përdorin autoritetin e tyre për të bashkëpunuar hapur dhe paturpsisht me krimin. Megjithatë, sfida me krimin dhe korrupsionin nuk e pengoi eurokomisionerin që të shpreh pritshmëri pozitive, ndërsa tha se po punohet fort me Francën dhe Holandën, që shqiptarët këtë vit të marrin lajmin e mirë. Shtylla e dytë për mua është që ne të kemi mundësinë pra që të fillojmë negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut këtë vit përpara samitit të Zagrebit. Fakti që nuk u hapën negociatat në tetor
ka pasur të bëj me shqetësime nga ana e shteteve anëtare. Disa shtete anëtare dhe duhet të shikojmë këtë gjë dhe këto shqetësime me vëmendje. Pas kryeministrit, komisioneri për zgjerimin zhvilloi një takim dhe me presidentin Meta, i cili u shpreh se Bashkimi Evropian është objektivi ynë strategjik. Ndërkaq, për progresin e bërë, komisioneri për zgjerimin bëri me dije se Komisioni Evropian i jep Shqipërisë 28 milion euro, nëse kërkesa aprovohet nga Komisioni i jashtëm në Parlamentin Evropian. Ndërkohë që fondi që jepet Maqedonisë së Veriut është 22 milion euro më shumë. Shkupit, siç ka thënë eurokomisioneri, do jepen 50 milion euro për progres mbreslënës në reformat e vështira. Pas antarit bandës së Durrësit e Endrit Dokler i rohet nga burgu një tjetër person i rrezikshëm. ABC News ka mësuar se bëhet fjalë për snajperistin Ergys Kolaveri, dënuar me 20 vite burg për tentativ vrasje. 4 vite më parë, Kolaveri qelloi me snajper një person gjatë kohës së ajrimit në burg duke lënë të plagosur. Gjëja ndodhi në burgun e Veçarit. Ergys Kolaveri organizoi atentatin ndaj gazmendacit në momentin kur ky i fundit kishte dalë për ajrim, por aksidentalisht mbeti i plagosur një shtetas kosovar. Është gjykata e apelit Tirana ajo që vendosi lirimin nga burgu të Ergys Kolaveri duke i caktuar masën arrest në shtëpi. Ish-drejtori i burgut të Peqinit Emin Shpata flet për herë të parë për ABC News pas shkarkimit për lirimin disa orësh të drejtandajtit. Ai thotë se shkarkimi i tij nga ministra e drejtësisë është i padrejtë, pasi nxjerrja e dajtit nga qelia është bërë me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të burgjeve. Emin Shpata, ish-drejtori i burgut të Peqinit, në një intervistë ekskluzive për ABC News, ka treguar të gjitha prapaskenat e shkarkimit të tij. Largimi i tij nga kjo detyrë erdhi si pasojë e dërgimit të dënuarit drejtandajti pranë një klinike dentare private në Tiranë. Zoti Shpata shprehet se në lidhje me dërgimin e dajtit, grupet e shoqërimit që drejtoheshin nga ana e tij nuk kanë patur asnjë informacion dhe nuk kanë bërë asnjë lëvizje, por gjithçka është orientuar dhe urdhëruar nga drejtoria e burgjeve. Madje edhe shoqërimi i tij është bërë nga grupet e posaçme. Këtë të dënuar, duke zbatuar të gjitha kërkesat rregullore, e ka marrë forcat operacionale të drejtorisë përgjithshme. Pra është drejtori i përgjithshëm ai që duhet të japi llogari, kur unë e kam njoftuar, e kam thënë që këtë të dënuar do ta çoj për mjekim. E kam lënë në kompetencën e atyre se ka shkuar me të gjitha masat e sigurisë, sepse unë e kam ndjekur këtë veprimtari. Emin Shpata shprehet se gjatë gjithë detyrës së tij në burgun e Peqinit nuk e ka shkelur kurrë ligjin. Është e vërtetë që gjatë gjithë kohës që unë po bëj gati 2 vjet që po punoj në atë institucion dhe jam munduar me të gjitha forcat e mia mendore dhe fizike, duke shfrytzuar të gjithë hapësirat ligjore për zbatimin e detyrave që kam patur nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, po kështu edhe nga Ministria e Drejtësisë. Jam munduar dhe kam arritur rezultate të mira në drejtim të menaxhimit të institucionit. Ai akuzon drejtorin e përgjithshëm të burgut, Agim Ismaili, se ka vepruar në mënyrë të jashtëligjshme, duke i propozuar ministres së drejtësisë Edit Lajgjonaj për shkarkimin e tij për shkelje të rënda gjatë punës. Dhe është thjesht teke e drejtorit përgjithshëm për mua, pse kjo punë u bë mediatike, i ka propozuar ministres për shkarkimin tim. Pra, në asnjë rast dhe në asnjë mënyrë unë nuk kam shkelur asnjë rregull. Këtë ja kam thënë edhe drejtorit përgjithshëm dhe thjesht më tha, kjo është përshtypja, ti e di thash çfarë përshtypje kam unë për ty, tha. Atëherë po ecë me përshtypje, thash ti vazhdo, bëj detyrën. Drejtori i burgut të Peqinit Emin Shpata, drejtori i policisë së burgjeve Bardhyl Kaçorri, mjeku i burgut Peqin Ande Andomi dhe Ferit Micini, shefi forcave operacionale në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve, u shkarkuan në datën 14 janar. Në njoftimin e Ministrisë së Drejtësisë thuhet se në rastin Dajti janë kryer shkelje flagrante me ligjin. Në raport thuhet se strukturat përgjegjëse nuk morën masat e duhura për shoqërimin e Dajtit jashtë qelisë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka zgjeruar hetimet për të zbardhur atentatin ndaj makinës së prokurorit Arjan Dojs, pa ka dërguar letër porosi drejt një vendi të Bashkimit Evropian për të marrë informacion për një person të dyshuar që ka lidhje me ngjarjen. Marri një tjetër kthese hetimet për zbardhjen e atentatit të makinës së prokurorit Arjan Doj, që mbeti i plagosur së bashku me mikun e tij Aleksandër Laho, i njohur ndryshe si Rumi i Sukthit, dhe shoferin Andi Maloku, që ndroi jetë një javë më pas në spitalin e traumës. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka zgjeruar hetimet edhe jashtë territorit shqiptar për të bërë të mundur zbulimin e autorëve të ngjarjes.
Prokuroria e posaçme ka nisur letër porosi drejt një vendi të Bashkimit Evropian kur ka kërkuar informacion për një person i cili dyshohet që ka lidhje me këtë ngjarje. Ndërsa gjurmët e tjera biologjike të mbledhura në makinën Mercedes-Benz që u gjetë e braktisur në fshatin Shkafan të Ishmit janë duke u analizuar, por sipas burimeve nuk kanë dhënë rezultate konkrete. I vetmi arrestuar për atentatin e ndodhur pas ditën e 1 nëntorit tek mbikalimi i Shkozetit ndaj makinës së prokurorit Arjan Ndoj është Redian Raja, gjurmët e të cilit janë gjetur në disa sende në makinën që u përdor për të kryer atentatin. Grupi i hetimit nuk ka përcaktuar ende se kujt u adresua atentati, nëse ishte për shkak të detyrës së prokurorit Arjan Ndoj apo ishte për mikun e tij, Rrumin e Sukthit. Person ky që është akuzuar për të shkruar kriminale, por që nuk ka një vendim dënimi ndaj tij. SPAK i ka përqendruar hetimet tek përplasja grupeve kriminale për pronat në qytetin e Durrësit. Ish prokurorët e çështjes Anton Martini dhe Besim Hajdarmataj po hetonin disa nga dosjet e proceseve gjyqësore për tjetërsimin e pronave në qytetin bregdetar, të cilat kanë pasur në thelb të tyre emra të njohur të botës së krimit të organizuar. Disa nga personat e shpallur në kërkim për dëmet e shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit janë larguar nga vendi para se të kryeshin arrestimet nga policia e Tiranës. Dyshohet për rrjedhje të informacionit, ndërsa numri personave në ndërtime duhet jetë edhe më shumë se 41, pasi shkelit janë mbretur dhe në njësinë e Dajtit dhe në bashkinë Kamës. 6 nga 41 persona të cilët janë në hetim nga Prokuroria e Tiranës për dëmet në objektet e shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit rezultojnë nga sistemi TIMS se ndodhen jashtë territorit shqiptar. Policia ka ndaluar 31 funksionar dhe ish funksionar të komunave Vor, Kashar dhe Fark, ndërsa 10 persona të tjerë janë shpallur në kërkim. Dyshohet për rrjedhje të informacionit nga vetë strukturat e sistemit të drejtësisë dhe në këtë drejtim po verifikon Drejtoria e Standardeve Profesionale në Ministrinë e Brendshme. Personat e prangosur janë emra të njohur në fushën e ndërtimit dhe të zbatimit teknik në Tiranë. Ndër më të njohurit që janë ndaluar është Fatbart Plaku, ish kreu i komunës Fark, Besnik Fuçia, ish kreu i komunës Kashar dhe Luan Beta, ish shef i urbanistikës Vor. Numri i personave që janë në hetim nga Prokuroria e Tiranës është më i madh se 41. Në organin e akuzës janë bërë të paktën 200 kallëzime pas tërmetit të 26 nëntorit. Rrethi i personave që mund të shkojnë pas hekurave pritet të rritet, pasi hetimet po kryen edhe në njësinë Dajt dhe bashkinë Kamës. Grupi hetimor ka vendosur në akuzë edhe ata persona të cilët kanë ndërtuar në mënyrë të palishme që kanë kryer shtesa të cilat dyshohet që kanë sjellë dobësim të strukturës mbajtëse të objekteve. Ndërkohë hetimi vijon edhe për të tjera objekte, të cilët janë shpallur të pabanueshme në të gjithë Tiranën. Në kryeqytet janë 25 institucione, 134 pallate dhe rreth 200 godina të dëmtuara të cilat janë objekt hetimi. Tërmeti 26 nëntorit la qindra familje në qiell të hapur. Situata e strehimit është alarmante në disa fshatra të Kurbinit dhe Fushkrujës, ku shumë banor kanë refuzuar të shkojnë në hotele. ABC News ishte pranë disa familjeve që vazhdojnë të jetojnë në çadra e disa të tjera në kasolla. Pasojat që la pas tërmeti i 26 nëntorit janë ende të dukshme në shumë fshatra të Kurbinit. Shtëpitë e vjetra në këtë zona u dëmtuan plotësisht, por fatmirësisht nuk shkaktuan viktima. Familja Jangozi nga Thumana është një nga të shumtat në këtë fshat që përjetuan minuta të vështira gjatë lëkundjeve të forta të tokës. Sot ata rrëfejnë se çfarë ndodhi atë mëngjes, kur në tentativë për t'u larguar e zonja e shtëpisë, një 75 vjeçare mori plagë të rënda, pasi suvaja ju shemb në kokë. Kur unë kapi këtu, vjene, ngela unë shumë, më lej gjakun, më shumë fushlu, një pale mësë nga lej gjakun, Gjapun nuk më në luna të spitalit, se ka emragji shumë, thakti. 80 vjeçari Ramazan Jangozi tregon se ka frikë të rikthehet në banesë dhe për këtë arsye janë vendosur në një kasolle. Të moshuarit presin nga shteti ndërtimin e banesës së tyre. 3 nati kanë kaluar vështira shumë. Mrapa kam rrugë kasolle lop, kam nezi soba dhe në vështirësi e kanë shumë ftoftë shumë. Edhe pse temperaturat janë ulur ndjeshëm në larush të Fushkrujës, ka ende familje që nuk janë larguar nga çadrat. Janë 3 familje, të cilat jetojnë në kushte shumë të vështira. Grunë kanë smunë me ilazhe, këtë më sa më lekë, këtë çfarë 2000 lekë, 3000 lekë me ilazhe heka. Atë han buka la majt,
atë më smoj greka me firmarja. Si tjetë qadrë mirë, jenë të mira, por qadrë verore, ma keq s'ka. Se ambrym, të nej, ma keq nuk ka. Se kemi marrë këta, se ka ratërmetin, as kemi hekë qëfare mrejnë. S'ka se djali nuk më futët me, se i qenë me probleme, kam ne ka frikë, ku e shëfashtu të qame. Ata kërkojnë ndihmë nga shteti, që t'i ndihmojnë në ndërtimin e shtëpisë, pasi jetesa në çadra vështirësohet dita ditës. Do t'informojmë tani për një ngjarje që ka ndodhur në Kavaj, është përfshirë nga flakët një fabrik dyshekësh. Jam në lidhje me Aldo Kozaren, është gazetari në Elbasan, i cili do ta mbulojë këtë ngjarje. Aldo, të përshëndes. Mirela, mi mbrëma, në fakt të ngjarja në fjalë sapo na është raportuar se në aksin në hyrje të Kavajës rreth orës 19:10 minuta, një fabrikë sungjerësh në pronësi të shtetasit Gjergji Krajli është përfshirë nga flakët dhe si pasojë e saj, flakët janë të përmasave të mëdha. Më raportohet se në momentin e rënies së flakëve në fabrikë ka pasur shtetas brenda, por më konfirmohet paraprakisht. Ndonse ende zyrtarisht jo, se ka persona të lënduar në brendësi të fabrikës, e cila nëpërmjet pamjeve, si shikoni në këto momente, zjarri është i përmasave të mëdha, çka ka detyruar banorë në atë zona përreth, kryesisht në fshatrat Luz, Vorozen, por dhe fshatrat të tjerë që janë në distancë të largët me fabrikën, të alarmohen si pasojë e flakëve, por dhe sasisë së madhe të pluhurit të tymit, që ka lëshuar zjarri i fuqishëm në fabrikën e sungjerit, e cila ndodhet në hyrje të fshatit Kavajës, ku mendohet se dëmet paraprakisht llogariten të jenë mijëra euro si pasojë e këtij zjarri të fuqishëm që ka përfshirë pikërisht në fabrikë rreth orës 19:10 minuta. Mirela? Po, faleminderit Aldo, isha me Aldo Kozarja në këtë lidhje të drejtë për drejtë, informojnë lidhje me këtë ngjarje. Është përfshirë nga flakët një fabrikë dyshekësh në Kavaj, një dëm që llogaritet deri tani në mijëra euro. Ndërkohë do të kalojnë në një tjetër zhvillim. Femrat në Shqipëri paguhen më pak se meshkujt. Ministrja e Financave Anila Denaj ka deklaruar se në disa sektor, kryesisht industrisë, ndeku gjinori, pagave arrin mbi 35%. Për të mbështetur integrimin e zonjave në tregun e punës, Ministrja Denaj nënshkroi një marrëveshje prej 9.1 milion eurosh me bankë botërore. Hendeku gjinori pagave në Shqipëri mbetet në nivele të larta. Shqetësimi është pranuar nga vetë Ministre e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj. Sipas Ministres së Financave në disa sektor, përmendim këtu industri nxjerrëse apo përpunuese, gratë marrin paga deri në 35.3% më të ulta se meshkujt. Kjo pabarazi ndikon që çdo vit të humbas 20% e produktit të brendshëm bruto për frym. Shumë e rëndësishme është vendoset në fokus parazia gjinore në tregun e punës dhe të mundësoj rroga të barabarta pavarësisht nga përkatësia gjinore. Për të zhvilluar sipërmarrjen dhe për të rritur produktin e brendshëm bruto për frymë, i cili çdo vit humbet deri 20% nga ky akses jo i barabartë midis të gjinive. Për të mbështetur gratë në Shqipëri, Ministria e Financave nënshkroi një marrëveshje me Bankën Botërore, e cila ofron një shumë prej 9.1 milion eurosh për rritjen e pjesëmarrjes së gruas në tregun e punës dhe të kapitalit. Sot mendojmë që nëpërmjet kësaj marrëveshje kemi arritur një hap të rëndësishëm përpara për të iniciuar një udhtim relativisht të gjatë për ta bërë gruan një forcë jo vetëm në tregun e punës, por edhe në tregun e kapitalit. Shqipëria renditet në 5 vendet më të ekuilibruara për sa i përket përbërjes së kabinetit qeveritar me 53.3% gra në pozita ministrore dhe 29% gra anëtare të parlamentit. Ndërkohë pozitiv është edhe fakti që 32% e bizneseve të reja të regjistruara në vitin 2019 administrohen nga gratë. Qindra banor të Kukësit nuk kanë përfituar ende kompensim të tokave apo zëvendësim të tyre që pas përmbytjeve të liçenit të Fierzës. Ata i kanë lënë afat qeverisë që ta zgjidhë këtë problem brenda muajit, në të kundërt paralajmërojnë për shkallëzim të protestave. Banorët e disa fshatrave të Kukësit kanë protestuar në lidhje me tokat e tyre që janë përmbytur nga liçeni Fierzës në vitin 1978 gjatë ndërtimit hidrocentralit. Ata kërkojnë që tokat ose të kompensohen ose të jepen toka në zonat të tjera. Na jena të përmbytur nga liçeni Fierzës, jetoj në mal, në fshatin Spas, larg fshatit tim, se aty mëra i pjesëmalit jetoj me qindele, në fshatin e Ujë blej barin, blej drejtin, blej 6 gjë, atë maj fëmin, atë maj baktin, jemi pa shkollë, pa drejt,
pa gjithë pa rrugë. Këta banor kanë vendosur që t'i lënë afat një mujor qeverisë, në të kundërt thonë se do përshkallëzojnë protestën deri te godina e kryeministrisë. Një muj do të presim do i drejtona kryeministrit, do i drejtona ministrës drejtësisë, ministrës energjetikës dhe ambasadave. Dhe në qoftë se prej 10 ditë nuk na kthen një përgjigje, ne do shkojmë shtëpi për shtëpi, populli do mbledhet në shesh dhe kthim mbrapa nuk ka. Kemi bën kërkesë vazhdimisht qeverisë. Tash kjo kërkesë është e fundit, se ne do të bëjmë ç'është e mundur, se nuk mund na me duru marë për çështje kryeministri. Ndryshe, ne në qoftë se ne nuk e mban këtë punë, ne do të mbushim fugonat dhe do të shkojmë kryeministrit atje në vend. Madje një prej banorëve thotë se çështjen do ta dërgojnë edhe në gjykatat ndërkombëtare. Do ta kërkojmë edhe dje në Strasburg, të prona që kanë shumë botrore, të njihet prona. Pas përmbytjes të rreth 3000 hektar tokë dhe qindra banesave në 34 fshatra të qarkut Kukës, vetëm 400 familje kanë përfituar kompensim në para apo janë zhvendosur në qytete të tjera ku ju është dhënë dhe tokë, kurse pjesa tjetër që shumica nuk kanë përfituar ende asgjë. Mjegulla ka mbuluar prej 2 ditësh Dibrën dhe Korçën, përpasoj drejtuesit e automjeteve po përballen me mjaft vështirësi. Në Dibër, kompania që merret me mirëmbajtjen e rrugëve kërkon që policia rrugore të jetë më bashkëpunuese. Zonat e thella të vendit janë pushtuar nga ngricat dhe mjegulla. Në Dibër, drejtuesit e mjeteve pohojnë se mjegulla i pengon lëvizje. Mjegulla e dendur ka bërë që të kufizohet shikueshmëria horizontale deri në 10 metra. Por mjegullat është normal që ka pak problem, ama do të ecish me kujdes, që mos kesh në problem në aksident në gjë. Problem mbeten dhe ngricat. Zona me vështirë për të qarkulluar është Gryka e Drinit dhe segmenti nga pishat e Bulqizës deri në qafën e Buallit. Firma që merret me mirëmbajtjen e rrugëve të qarkut Dibër, erajrës detyrohet të rikthehet në të njëjtën zonë për të hedhur krip deri dhe 3 herë në ditë. Disa akse janë shumë të vështira, po ne i kemi marrë masat dhe shëm 2-3 herë kripet gjithë natën. Pjesa më vështirë është nga fush Bulqiza në qatë Bollit, që është e domosdoshme 2 herë, 3 herë në ditë krip. Pastaj më pa fillon pjesa tjetër, ura të Pojanit më Ernec. Përgjegjësi kompanisë kërkon nga shoferët të përdorin gomat dimërore dhe zinxhir, pasi shpeshherë ata ndikojnë në bllokimin e rrugëve, ndërsa strukturave të policisë rrugore ju kërkon që të jenë më bashkëpunuese. Në qoftë se shoferët nuk kanë mjete, zinxhir dhe goma, ne nuk kemi si të përballojmë se na zën rrugën ato. Normalisht ato janë problem, shumë problem për qarkullimin rrugor. Kemi nevojë për policinë rrugore, sepse ne jemi non stop 24 orë në rrugë. Mirë po, pa ndihmën e policisë, ne nuk mund t'i përballojmë, sepse shoferët futen në kat kundër, edhe automatikisht e bllokojnë rrugën. Mjegulla prej 2 ditësh është shfaqur edhe në qarkun e Korçës dhe ka krijuar kufizime në shikueshmërinë. Në Serbi është përkujtuar për vjetori vrasjes liderit të serbëve të Kosovës Oliver Ivanović, ende nuk ka një autor për vrasjen e tij, por kryeministria Brnabić tha se Serbia nuk do të ndalet derisa të gjejë vrasësit e vërtet. Është ora 8:01 në këtë kohë në Mitrovica është ekzekutuar lideri i serbëve të Kosovës Oliver Ivanović. Ndërimet për të u bën nga familja dhe zyrtar të lartë shtetëror. Serbia është duke bërë hetim të pavarur për vrasjen e tij, por nuk ka dhënë ndonjë rezultat. Kryeministra serbe Ana Brnabić tha për televizionin publik se Serbia nuk do të ndalet derisa të gjejë vrasësit e vërtetë. Ky mort ka ndarë shumë në Serbi, pasi vetë Ivanović kishte paralajmëruar rrezik dhe kishte qenë kritik ndaj grupeve kriminale dhe bënte politik të pavarur. Serbia akuzon Kosovën për ngecjen e hetimeve. 2 godine nakon ubistva Olivera Ivanovića. Vrasja Oliver Ivanović ngjelet një plagë e hapur për popullin serb në Kosovë dhe Metohi, edhe më gjerë, një tragjedi edhe për familjen. Këtë duhet ta kenë në ndërgjegje ata, që këtë rast tentojnë ta keqpërdorin për arsye politike. E theksoj se Prishtina nuk ka kthyer përgjigjen e 3 prej 4 kërkesave të organeve tona, dhe atë që kanë kthyer ka qenë pas 6 muajsh. Kosova ka shpallur në kërkim personin që u shënjua si kryesori në vrasjen e Ivanović, Milan Radojčić, i cili pasi policia e Kosovës nuk e arrestoi dot, është parë në Serbi. Shteti serbe kishte futur ish-zëvendës kryetarin në listës serbe dhe biznesmenin në një test poligrafi. Në pafajësinë e tij
besojnë. Vrasja e Ivanović ka shkaktuar akuza në mesin e serbëve, pasi një pjesë dëshmuan tek organet e Kosovës për vrasjen e tij. Opozita do ta shënojë atentatin me protesta 2 ditë më vonë. Zyrtarët serb thanë se kanë indicie për autorin, por nuk është koha. Shumë premtime janë bërë për zbardhjen e vrasjes së Oliver Ivanović. Megjithatë, 2 hetimet e ndara, një në Kosovë e një në Serbi, ende nuk kanë sjellë para drejtësisë dorasit. Në një moment Serbia kishte përfshirë edhe Tiranën në këtë histori. Idro Seferi, ABC News, Beograd.